Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Një foto e rrallë që nuk ishte parë më parë po qarkullon në internet orët e fundit, në të shfaqet Donaldi dhe Beatrix pas daljes nga Big Brother VIP. Edhe pse u duk sikur marrëdhënia e tyre nuk zgjati pas daljes nga formati televiziv, kjo foto e siguruar zbulon raportin e tyre pas mbylljes së Big Brother VIP dhe tregon se ata të dy kanë patur takime edhe pas spektaklit. Pak më parë, Donaldi publikoi këngën e tij të rehesht, kur Rjeti e ka marrë si një dedikim ndaj Borës, edhe pse ka patur shumë nga ata që nga fjalët që ka përdorur në këngë e marrin si një peng dhe një dedikim ndaj Trixës.